Ajo i qëndronte afër në çdo gar. Ishin aq të lidhur saqë maratonomaku i njohur Sotir Qirashi ende nuk është gati të pranoj vdekjen e bashkëshortes së tij në moshën 62 vjeçare për shkak të koronavirusit. Loreta për Sotirin ishte vetë sekreti i jetës së tij. Bashkëshorti ime ka qenë një suport. Ajo më ka kuptuar. Këtu është gjithë sekreti i jetës së tij. Çfarë indikacioni ka burri me gruan për të bërë diçka të bukur? I pyetur se si ishte dita e parë pa Loretën, Qirashi shprehet. Dita e parë pa Loretën ishte si një bim që s'ka ujë, unë s'ka ujë. Por e shoh që shokët më rrethojnë dhe më duan shumë, më respektojnë. Dita e parë ishte krejt ndryshe. Imazhi i saj del në shtëpi, por unë i premtoj që unë do mbetem dashnori i saj, besniku i saj. Edhe moja më ka plagos, po unë do kurohem me një gjë, do kurohem me shtëpinë e saj të bukur që ka pas ndaj me. Maratonomaku thotë se tani garat pa Loretën nuk do të jenë njësoj, atyre u ka humbur bukuria. Nuk më dhim se s'vjen. Pa jo ishin një suport, jo imi, po jo e keni parë posim, i të gjithë sportistëve, kudo që shkonim, nga gjithë troje shqiptare, nga Kosova, nga Maqedonia, nga Preshevë, nga Rauvica, nga gjithë ku kishe shqiptarë. Ajo, Loreta ka qenë bukuria e gjithë maratonave, me shasin e saj, me entuziasmin e saj. 75 vjeçari më të izbuloj, se çfarë i kishte thënë bashkëshortes në Vareza, ndërsa kishte edhe një mesazh për të gjithë. Unë në Vareza i thash bashkëshortes time në një monolog individual, lamtumir Loreta. Dhe me që është përgjithmonë, po them si Bajroni, lamtumir përgjithmonë. Unë do jem me ty, shpirti im, ju du shumë dhe i bëj thirrje, ta duam jetën se jetësh e bukur. Njeriu që ka humbur gjysmën e jetës, tre çegun e jetës, apo unë do jetoj që të flas për të, të flas për gjithë njerëzit. Kjo intervistë ket një mesazh i fortë, runi nga kjo smundje. Boni kontroll. Mos i marrin lekët nëpër xhepa, shkoni bëni analizë. Boni konsulta.